Të ndruar shikues, përshëndetje. Jeni me edicion në lajmeve të orës 12 këtu në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Për të mbështetjes së fuqishme ushtarake, Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë premtuar mbështetje edhe në fushat e tjera në Kosovë. Kjo konfirmua dhe nga vizita e senatorës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës Johnny Ernst nga shteti i Iowa-s. E shoqëruar nga ambasadori Philip Kostner, ajo takoi përfaqësues të bizneseve të odës ekonomike amerikane të Kosovës. Ernst shpreson që partneriteti do të mund të lëvizte për te i bashkëpunimit tashmë të fuqishëm ushtarak, duke u zgjeruar në edukim, zhvillim biznesi dhe në buqësi. Kancelarja Gjermane Angela Merkel sot për herë të fundit do t'i takoj kryeministrat e vendeve të Ballkanit Perëndimor në kuadër të procesit të Berlinit. Kjo nismë e cila nisi në vitin 2014, kishte për qëllim përmirësimin e perspektivës së vendeve të Ballkanit Perëndimor drejt Bashkimit Evropian. Pajtohuni ishte fjala e fundit e kancelares Gjermane Angela Merkel në konferencën e shtypit të samitit në Sofje në nëntor të vitit 2020. Kryeministri Albin Kurti do të insistoj edhe në takimin e radhës në Bruxelles për katër propozimet e tij, të cilat i paraqitin në takimin e parë me Aleksandr Vučić. Deputeti i lëvizjes vetëvendosje fitore Pacolli tha se presin që katër propozimet e dhëna në takimin e parë, Serbia t'i marrë seriozisht dhe të vazhdohet tutjen. Mirë po, këto propozime janë cilësuar nga shoqëria civile si jo realiste për të ecur përpara në procesin e dialogut Kosovë-Serbi. Më shumë se 3 vjet pas miratimit të demarkacionit me Malin e Zi, që ishte kushti i fundit për liberalizimin e vizave nga Bashkimi Evropian, kosovarët ende nuk po mund ta shfrytëzojnë këtë të drejtë themelore. Shkak për këtë, po vlerësohet se janë disa vende anëtare të cilat nuk kanë gatishmëri të japin dritën e gjelbër për Kosovën. Ndërkohë partitë në Kosovë po e akuzojnë njëra tjetrën për zvaritjen e këtij procesi. Me ftesë të ministrit të mbrojtjes Armand Mehaj, pas nesër në Kosovë do të arrijë për vizitë gjenerali amerikan dhe miku i madh i shqiptarëve Wesley Clark. Lajmi është bërë i ditur nga ministri Mehaj përmes një postimi në rrjetin social Facebook. Ai tha se gjenerali Clark do të pritet në nivelin më të lartë ceremonial ushtarak dhe atë të protokollit shtetror dhe do të pritet nga të gjithë liderët më të lartë shtetror. Nga muaji shtator në dhomat e specializuara në Hagë pritet të nisin gjykimet e para. Por në rastin ndaj Tharçit, Veselit, Selimit e Kresniqit, procedurat ende janë në fazën paraprake. Pavarësisht kësaj, gjykata speciale planifikon që nga fundi i këtij muaji të shkojnë në pushimet e verës për më shumë se 2 javë. Juristë e shoqëria civile kanë kritikuar prokurorinë në Hagë për shkak të bashkëpunimit të dobët me mbrojtjen. Në kalendarin e punës të gjykatës speciale tashmë kanë zënë vend edhe pushimet e verës. Gjykatësit e prokurorët që nga 26 korriku deri më 13 gusht nuk do të jenë të angazhuar. Kjo pavarësisht se 8 shpjestar të UÇK-s po mbahen në paraburgim për akuzat për krime të luftës, për derisa shumica e rasteve ende janë në procedurën paraprake. Ky fakt po kritikohet nga avokatët e licencuar të speciales në Kosovë. Artan Qertini shprehet se pasi të akuzuarit janë në paraburgjim, pushimet nuk duhet të jenë penges për punën e speciales. Ne kuptojmë se edhe gjyqtarët dhe prokurorët kanë të drejtë në pushim vjetor, pushime verore, kështu me radhë, mirë po kjo nuk duhet të pengoj efikasitetin e punës e gjykatës, sepse ne kemi persona që janë në paraburgjim, ndërsa të gjitha ligjet vendore, por ashtu edhe ato ndërkombëtare, e theksojnë faktin se në momentin kur të pandehurit janë në paraburgim, procedura duhet të jenë të shpejta. Kritika kanë edhe njësit e punës të dhomave të specializuara në Hagë. Ehat Miftaraj ka vërejtje për punën e prokurorisë dhe problemet që këta të fundit kam pasur për dorëzimin e materialeve të mbrojtja. Rrugës po e shohëm dhe më thonë që prokuroria si duket nuk është që i ka kryer detyrat e shtëpisë, në bastë asaj që publiku, ekspertët kanë pritur, flasin për një mekanizëm i cili ka hetuar me vitet e tëra rastet të cilat kanë ngritur akt akuzën, mekanizëm i cili në këtë fazë dhe duhet të ishte super i pregaditur,
mekanizmi cili të duhet që po ashtu për të ofruar një proces gjyqësor të drejtë, pashëm të pavarur. Tashmë në raste ndaj Salim Mustafës, Hysni Gucatit e Nasim Haradinajt, pritet që pas shtatorit të nisin proceset gjyqësore. Kurse në akt akuzën e Thaçit dhe të tjerve, fillimi gjykimit duket ende larg. E shkak për këtë, është bërë edhe përgatitja e mbrojtjes e mungesa e bashkëpunimit nga prokuroria. Përderisa krerët e UÇK-s po vazhdojnë të gjykohen në Hagë, shteti serb po i nderon të dyshuarit për kryerjen e krimeve në Kosovë. Së fundmi, me medalje është nderuar Goran Radosavljevic, personi kryesor përgjegjës për vrasjen e tre vëllezërve shqiptarëve në shtetësi amerikane që kishin ardhur në Kosovë bashkë me batalionin Atlantiku, Yll, Mehmet dhe Agron Bityqi. Se Radosavljevic që ishte i dyshuari kryesor për vrasjen e vëllezërve Bityqi, i kishin konfirmuar edhe nga familja, përderisa një gjë të tillë kishte pranuar edhe vetë prezidenti serb Aleksandar Vučić. Është mbajtur ceremonia për dorëzim pranimin e detyrës së kryesuesit të Këshillit Gjyqësor të Kosovës, ndërmjet kryesuesit të deritanishëm Skënder Çoçaj dhe kryesuesit të zgjedhur Albert Zogaj. Kryesuesi i ri thanë se në mënyrë të vazhdueshme do të matet performanca e gjyqtarëve. Po mendoj se Këshilli Gjyqësor në të ardhmen do të ketë si objektiv planifikimin, monitorimin, mbikëqyrjen dhe llogaridhënien në sistemin gjyqësor. Për këtë qëllim ne realisht kemi edhe iniciativa tjera, realisht një prej qeshi më të rëndësishme përveç pjesës për promovën të gjyqtarëve, mbetet edhe rëvërtimi gjyqtarëve, për shkak ne kemi drejtuar respektivisht kemi ndërzuar rrugëtorët në komisionin normativ të Këshillit Gjyqësor për të shikuar kriteret e vlerësimit dhe për zgjedhjes gjyqtarëve të ri. Ne mendojmë që realisht ky proces do të jetë shumë më objektiv, me kriteret shumë të forta, në mënyrë që të ardhmen sigurojmë në radhë parë gjyqtarë me integritet, gjyqtarë të cilët do të mund të bëjnë punën me shumë cilësi. Procesi auditimit të institucioneve publike për vitin 2020 ka përfunduar përgjithsej 46 institucione, kurse 78 të tjera janë thuajse në fazën finale. Nga të gjeturat e auditimeve, organizatat buxhetore vazhdojnë të kenë keq planifikime, keq menaxhim të buxhetit. Kështu ka bërë të ditur auditori përgjithshëm i Kosovës Besnik Osmani. Shumica organizatave buxhetore vazhdojnë të kenë vështirësi të caktuara me regjistrimin, mirëmbajtjen edhe ashumimin e pasurisë që kanë në dispozicion. Kanë mjaft të lashëm me mirëmbajtjen e shënime për llogari të arktueshme. Në shumicën e raste ne po gjojmë qoftë në vlerësimet e tyre, qoftë në vlerësimet e tyre. Vazhdon të jetë karakteristike, kesh klasifikimi, qoftë në planifikim të buxhetit, qoftë në shpenzim të buxhetit, dhe ajo që është po ashtu e rëndësishme është sa përket të projekteve, ndoshta për shkak të ndikimit të pandemisë është pak më theksuar vonesat në realizimin e këtyre projekteve. Ambasada e Zvicrës në Prishtinë ka njoftuar se të gjithë qytetarët e Kosovës që nga data 26 qershori këtij viti mund të caktojnë online terminin për të aplikuar për vizë. Ambasada njofton se termin online për viza mund të caktojnë të gjithë ata qytetarë të cilët plotësojnë kriteret e një rasti emergjent ose mund të sigurojnë prova gjatë se janë vaksinuar kundër COVID-19 në përputhje me rregulloren në E3 të COVID-19. E vazhdojmë këtë edicion të lajmeve me informacione nga shëndetësia. Qeveria u ka përthirrje qytetarëve të kualifikuar të grupeve me prioritet sipas planit të vaksinimit që të regjistrohen dhe të aplikojnë për vaksinim në kohën kur vendi ynë ka pranuar dhe mbi 180.000 doza të reja të vaksinës. Ministria e Shëndetësisë tërheq vëmendjen se cila do kategori e qytetarëve që merr mesazhin njoftimin për vaksinim me rastin e paraqitjes në qendrën e vaksinimit sipas vendbanimit të tij duhet të ketë me vete dëshmi për kategorinë së cilës i përket. E përveç ndryshimeve të tjera jetësore, pandemia ka ndikuar edhe në planifikimin e familjes në gjithë globin. Mirë për në Kosovë, kjo situatë nuk pati ndikim në planifikimin e familjes. Vetëm në 6 mujorën e partë të këti viti, në klinikën gjinekologjike, kanë lindur 4210 foshnja.
Përgjatë pandemisë, bazuar në të dhënat zyrtare, pati rritje të natalitetit në Kosovë. Vetëm në 6 mujorin e partë të këti viti, në klinikën gjinekologjike në Prishtinë, kanë lindur 4210 foshnja. Muajin janar kanë qenë 635 lindje, në muajin shkurt kanë qenë 616 lindje, në muajin mars 670 lindje, në muajin prill 663 lindje, në muajin maj 749 lindje, kurse në qershor do të muajin e fundit ka qenë 869 lindje. Po kemi pasur edhe lindje me binesh, trenesh dhe katërnesh që kemi pasur në muajin shkurt, kurse në muajin e fundit kemi pasur 22 lindje me binesh gemellore dhe 1 lindje. Aktualisht në ginekologji nuk është asnjë shtatzën apo lehone prej kur me virus. Ka pas një numër të shtatzënave të cilat kanë përfunduar me ekzituar fatkeqësisht, mirë për në klinikën tonë asnjë nuk ka ekzituar. Edhe sipas të dhënave të Agjencisë së Statistikave të Kosovës në 2 vitet e fundit, nuk pati rënje të natalitetit. Madje vetëm në 3 muajt e parë të vitit 2021 lindën 4366 fëmijë. Një studim i planifikimit të lindshmërisë në Evropë tregoi se 50% e njerëzve në Gjermani dhe Francë që planifikuan të kishin fëmijë në vitin 2020 vendosën ta shtynë atë. Në Itali, 37% e tyre thanë se hoqën dorë plotësisht nga ajo ide. Përndryshe, 9 muaj pasi filloi pandemia, Franca, Korea, Tajvani, Estonia, Letonia dhe Lituania raportuan nivele mujore të lindjeve për dhjetor ose janar më të ulta në më shumë se 20 vjet. Sot janë bërë 31 vjet nga okupimi i radio-televizionit të Prishtinës nga pushteti i atëhershëm serb. Me datën 5 korrik të vitit 1990, në masa të dhunshme, forcat të shumta policore serbe me urdhrat politik të qeverisë së Serbisë ndaluan transmitimin e programit në radio-televizionin e Prishtinës. Ndërsa pas përfundimit të luftës në Kosovë, materialet dhe ndërtesat e RTP-s janë nën administrimin e radio-televizionit të Kosovës. Të ndruar shikues, ishte kjo tëra për këte edicion të lajmeve. Sigurisht për këto dhe informacionet më treja, dhe takohemi në edicion në orës 13:00. Ne juftojmë edhe më tutje të vazhdojnë të qëndroni me programet e Radio Televizionit Publik të Kosovës. Nga unë dhe ekipi realizues i këti edicionit të lajmeve, miru pafshim.